Borxhet ndaj operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë OSHEE kanë arritur një rekord të ri. Sipas të dhënave zyrtare, deri në fund të muajit gusht, detyrimi që konsumatorët privat dhe shtetror i kanë kësaj kompanie arriti si asnjëherë më parë në 77 miliard lek ose rreth 700 milion euro. Peshën më të madhe në këtë detyrim e mbajnë familjarët, por borxhet e tyre kanë ardhur në rënje nga viti në vit, ndërsa e kundërta kanë ndodhur me vetë shtetin. Një nga borxhlinë më të qindaj OSHEE-s janë institucionet publike. Të dhënat flasin se borxhi që institucionet buxhetore dhe jo buxhetore ka shënuar rritje nga viti në vit. Në fund të muajit gusht, detyrimi i tyre ndaj OSHEE-s, ku përfshihen kryesisht ujësjellësat, arrin në masën 20 miliard lek. Kjo shifër në 2020-ën ishte 17, ndërsa në 2019-ën 13 miliard lek. Faturat e energjisë së kompanive publike paguhen direkt nga buxheti i shtetit, ndaj ky fenomen është një dëshmi e mungesës së disiplinës në shpenzimet buxhetore. Sa herë këto institucione nuk janë në gjendje të mirë financiare, vendosin të mos paguajnë faturat e energjisë dhe të ujit, ndërsa deri më sot askush prej tyre nuk penalizohet. Por nëse një konsumator familjar nuk paguan faturën korrente, atij ndërpritet energjia, ndërsa fillon dhe aplikohen kamand vonesa. Kjo është vetëm një pjesë e panoramës së situatës financiare në energji, çka tregon se është vetë shteti një kontributor i krizës së energjisë që po troket.